për t'i nda impact në tre kategori, papagaj. Mm-hmm. Papagaj të vegjel, që janë budgie wriggers, mm-hmm. papagaj të mesëm të vegjel, që janë roselat, janë këto parakits, që themi këto ring, se, nga që në Shqipëri i referohemi, ka do më thënë, nga që nuk kemi një personi cili është futur këtyre emrave të tyre papagajve, pas se kemi 30 vjet që merrem. I referohemi më shumë maksisë. Unë referohem në anglisht, si gjithë peçopit i referohen serbisht. Duhet të referoheshim gjithë në latinisht, që fillojmë të flasim latinisht këtu. Mm-hmm. S'merrem vesh as vet. E ideja është që kemi këto të vegjlit, duke që edhe janë të vegjlit, janë mesatarët, janë pastaj mesatarët që është African Grey, pastaj vinte të mëdhej që është Macao, janë Amazonat. Ideja është që duhet merrem edhe nga zona. Këto janë australianë. Domethënë naus të vegjlit. Jo, këto, jo të vegjlit, jo. Këto janë australian, ka të vegjlit që janë afrikan. Okej, okay, kuptova. Këto që keni këtu të dyja llojet janë australiane. Po. Duhet merremi shumë çdo person që merr një papagall, e para gjë, para se të vitë veterineri, duhet filloj të shohë, ky papagallim është nga Afrika. Çfarë han Afrikë? Sepse ideja këto han fara lut dielli, që është bazika që jepet çdo papagall në Shqipëri. Por këto han fara lut dielli sepse është okay. Por tash imagjinoni që kemi një papagall të vogël që është afrikan, në Afrikë. Në pyll është 8% lagështira. Në momentin që ajo fare lë diell bie në tokë, ajo kalbet, ajo nuk e han më. Në Shqipëri kemi këtë idenë, po kjo ndodh. Kemi këtë idenë që t'i japim sa më shumë fare lë diellit. Dhe këtë sjell shumë probleme, si do flasim pak për smundit. Do të thënë duhet të fokusohemi tek kërkimi se çfarë han një papagall, çfarë i duhet edhe për sjepjen, edhe për kujdesin e sjepit. Sepse nuk mund t'i japim një ushqim roselës, çka mund t'i jap budgie wriggers, sepse madhësia e sjepit është gati dy fish. Në rastin pra fara ishte një, po çfarë rekomandon ti? Edhe patjetër fruta. Fruta. Edhe patjetër fruta. Domthonë ky kombinim është i përjetshëm. Domthonë fara dhe fruta. Dhe fruta. Po duhet të jetë një fare të ndryshme, të buta. Fruta të ndryshme, fruta normale që gjejmë jo mos shkojmë tek këto klasike. Këto se kam klientë që shkojnë tek këto frut pasioni, dhe këto helmojnë kafshët. Pastaj se kur shkon deri larg. Po mirë shkoj, ato me idenë që t'japim më të mirën, më të shtrejtë kam përshtypjen. Kemi këtë o e mbajmë te obori ta lagi i bora ose e mbajmë tek jasteku nuk e prek tokën, dy ekstreme. Do gjejmë. Po rasti i kuqos që është mesatar. Jo, edhe kuqë, por është ideja, kuqë mund të ha dhe fara, për shkak mund të ha dhe një arr, që budgie wriggers nuk e han dot. Mund të ha një arr të vogël. Pastaj ndryshon, më të ndej se kuqë mund të japësh harrën e plotë thy vet. Mm. Kjo është ideja, duhet të shohim pak se çfarë mallsi e ka. Pa, normalisht. Unë kam dëgjuar që edhe frutat e thata i preferojnë shumë papagajt. Frutat e thata i preferojnë shumë sepse kështu thon pet shopet. Nuk i preferojnë sepse kështu duhet. Po thjesht duhet shesin. Është marketing. Kuptova. Gabimi numër 1 në Shqipëri është që marrim një, nëse marrim qendë mace shkojmë patjetër te veterineri. Nëse marrim një kafshë eksotike shkojmë te pet shopi, që zakonisht është një person i cili po brapo, që te dyqani që na i ka shitur. Zakonisht është një person i cili 8% herëve e ka sillë në mënyrë ilegale në Shqipëri, mm-hmm. duke filluar nga kjo, të tjerat pastaj janë vin rresht. Po. Atëherë, meqense jemi edhe drejt fundit se na